Në intervistën për gazetën Gjermane, Frankfurter Alemajne Zeitung, kërme ministri bulgar Bojko Borisov, edhe për kundra saj që ka përsëritur se Sofja dëshiron që shupi të filloj negociatat, me gjitha edhe më tej i përmendi si të hapura qërshet e identitetit. Në pyëkjën rrëdh vetës për maqonin, a i ka dekleruar se historia është e rëndësishme dhe po se maqedonasit më herët kanë qenë bulgar. Komunistët bulgar dhe internacionalja komuniste, të kontroluar nga Moska Stalinit ishin fajtor që me fuqi asimiluan bulgarët në Macedonas pas luftës së dytë botrore. Bulgarët ishin të detyruar që të tjuën Macedonas, nëse tani në procesin aderimit në bashkimin evropian, paratitën disa pohimet të caktuara të gabuara dhe unë nuk reagoj, Oponentët e mi politik do të thonë se Borisov e shet historinë bulgare dhe se bie prej e presionëve nga partnerët e Evropianë. Në pyëtjën se a ka dalje nga gjendje aktuale në të cilën Sofja e blokon fillimin e negociatave, Borisov u përgjegjmetë të që nuk ka pakicë maqedonase në Bulgari. Për mua ishte befasie befasije madhe rezoluta e fundit në Parlamentin Evropian për Bulgarinë, ku hap tema për kinse pakicë maqedonase në Bulgari, Në Bulgari nuk ka pakicë maqedonase, ju lutem, qëfar pakicën maqedonase ka në Bulgari? Unë nuk di të tilë, për herë të parë nga jo rezolut kuptova se egziston dishka e tilë. Me njerë pas publikimit të intervjises, ZAF publikoi status në të cilin porosit se nuk kemi vetëm dalime etnike dhe të identitetit, edhe për kunë rasa që nuk e përmen intervjisten, porosit se nevojitet hapërim drejt zidhjes së problemit e jo ofendime dhe urejtje. Unja Macedonas, që flasë në gjuhën Macedonase e pranuan nga gjithë bota. Karaka Çanovo është bulgar që fletë në gjuhën bulgare e pranuan nga gjithë bota. Por dalimi etnik dhe identitetin nuk janë të vetë me të mesnesh. Unë punoj në prafrimin e qëndrimeve se të dalimeve dhe e di se kjo është e mundur vetëm përmes këmbimit të ideve dhe mendimeve, e jo përmes ofendimeve dhe porosive të padenja. Po pojta në presin hapërim drejtmisi e jo gjuhës të uretjesë. Ndihme sekretari shtetrori shteteve të bashkurat e Amerikës, Filip Riker, drejt e Krye Ministri Zaev, dërgoj letër me porosi për mbështetje në si shka theksuar për pjekjet e përbashkëta me partnerët evropian për mbajtje në konferences par në dërqeveritare me masonin e veriut gjatë kohës kryesimit e Gjerman. Ju inkurajojmë juve dhe vendeve antare të bashkimit evropian të vazhdoni të kërkoni zhjidje për qështje dy palqe që jash procesit të integrimit të vendituaj në bashkimin evropian, dhe të realizoni progres në këto aspirata me hapjen dhe mbylljen e kapitujve në negociata. Këshili për pun të përgjithshme duhet të mbat më 8 djetor, kur do të djetë se a do të mbat konferenca e parë nërë qeveritare, me qka në mënyrë praktike do të fillojmë negociatat me bashkimin Evropian ose Bulgaria për sëri do të në blokojë.